by Director in Rejtorati të Rrugve, Ministria Transportit. Isa Berisha, Menager in Rejtorati të Rrugve, Ministri Transportit. Të ndërruar garus të autosportit, antar të Federatës Autosportit Kosovës, antar kryesis të Federatës Autosportive të Kosovës, dhe të gjithë dashamir të këti sportit. Këtë ditë, pas 5 viteve, arritën të organizojnë 4 gara kodrinore, i cili është numri minimal i garave gjatë një viti, të mjaftushëm për shpodhin e rezultateve përfundimtare generale të tanë viti. Ne kemi organizuar edhe garën e 5 në Petrejt e Tiran, në patronatin e autoklubit DDA Tiran, por kjo garë nuk është përëndu për arsye se është lajmëruar me vones pas skatimit të afatit kohor për mbajtjen e garave. Njashtu që ka qenë diskutabile për futjen e kësaj gare në përmbledhjen e rezultateve përfundimtare për arsye se garusit pretendent për klasman general nuk kanë pasur mundësi për pjesëmarrje në këtë garë, dikush për arsye financiare, dikush për arsye të afatit të shkurtë për pedalitën e rrugës. Për këto arsye është vendosur që të gjithë garusit me konsensus të votojnë për kohentimin apo jo të kësaj gare për klasman gjeneral. Me votimin e garusve është vendosur që kjo garë të mos kohentohet për klasman gjeneral. Përsëri. Shpresojmë që vitin e ardhshëm, nëse arrim të i plusojmë kushtet e rregullores së autosportit që do të thotë minimum 4 gara në vit, atëherë edhe kjo garë, nëse lejohet me kohë të organizuar, do të pohentohet. Si vjet kena pas edhe një risi në aktivitetet tona, e kjo është bashkangjitja e autoklubit Different Drive Albania prej Tiranës, Federatës Autosporteve të Kosovës. Dhe shpresojmë që në vitet e ardhshme do të i forcojmë bashkëpunimin me dashamirët e autosportit në Shqipëri dhe të arrijmë të organizojmë të garave kombëtare, dhe që kishë me rritë numrin e garuve, si dhe garave, e me këtë dhe nivelin e kualitetit. Ju falënderoj gjithë të pranishme për pjesëmarrjen në këtë manifest. E tash kalojmë në shkallën e rezultateve të kampionatit të Kosovës në gara kodrinore.